ki porosia dhe gjatëdimrit zënjajria? Po, gjithë që si ndimin verë, ka tërstin për ndërpri. Êshtë kë vendi e njejtë që punon edhe gjatëdimrit? Po, po qëtu. Dimin e verë qëtu. Sa mundemi me thonë që është e lodhshme si punë? Po, nuk është edhe që së është e lodhshme, se është apëshe verës. O shumë nxehtë, dimnit është shumë ftoftë, po e punoj me pasion edhe se një lodhjen. Ti punën tonë ke fillu me promovuar në rrjete sociale? Po. Sot kanë ndihmu kjo? Po shumë, shumë. Dhe mas TikTok-u ta shkove funit shumë. Se në gati këtë porosit i kam për mes TikTok-ut. Të porosit pi klarta që i kam. E përdur vetë aplikacione? Po. Po, e kam, në mëntem e kam TikTok-un e përdori vetë.